ma shumë pare? Ta dojmë shapin për i sheqerit. Nuk është të thone që vetëm dasma, ka edhe mramje. Kryesisht jenë dasma. Dhe shumë mirë që je, pse jo? Po, pa tjetër që po. Ne i kemi kombinim, do më thonë, pos dasmave i kemi edhe mramjet që, sidomos në sezonin veror, ka shumë bashkëdhetar që vinë edhe janë full me njerëz edhe... Se po flasim mes dasmave dhe festivaleve, më kujtojtë kur ke fitu çmimin e parë në festivalin Polifest me një këngë që edhe sot më rresi melodin vesh, më ka pëlqy shumë. A mund të na rikthesh pas shumë vitesh pak nga kënga fituese e Polifestit të dikurshëm, festivalit ndoshta të vetëm kosovarit cili ka shkëlqyer në të gjitha aspektet. Me atë kohë ka shkëlqyer, o shumë e vërtet. Ajo ishte në vitin 2005, dhe më thonë, fiks 21 vjetë. Që do më thonë unë e ti jemi të lashtë. Bukur shumë. Kapërdi ishte titulli e si këngë, po më kujtohet vetëm refreni. Kapërdi çdo kilometër, rrugë gjatë me hapa shumë, sa ri do tek ti, jam i dehura në gjumë. Kapërdi çdo kilometër, rrugë gjatë me hapa shumë, sa ri do tek ti, jam i dehura në gjumë. Ka qenë seriozisht shumë e bukur. Shumë moment i mirë dhe në fakt ndje e mirë kur i rikthejmë këto momentet të cilat sigurisht kanë betur edhe mozaik për ty. Ndërimi me këto më kthej masë dhe ashtu truni që punën në sekonda, për 3 sekonda i kujton shumë gjarë edhe thjesht tokë nuk më kujton shumë. Në të vërtet ka qenë ajo koha e